Për herë të tretë, një grup prej 8 personash kanë bërritur nga Italia për të vëzhguar lojtarët e klubit Shkodra të drejtuar nga Taip dhe Rudi Piraniqi. Tashmë janë prezent trajner, zëvendës trajner, përgatitës atletik, menaxher dhe specialist të tjerë për të vëzhguar lojtarët e Akademisë Shkodra. Drejtuesi i klubit Shkodra, Taip Piraniqi, shpreh se bashkëpunimi po përforcohet me italianët. Ne jemi në 3 linje bashkëpunimit për zgjedhje lojtarëve cilësor dhe çumja në Itali për të bërë seanca të veçanta. Linja dytë është specializimi trajnera, ato trajnerat klubit ton, të cilët që me të vërtetë ne kemi nevojë shumë, edhe ajo që është më kryesorja është investimi në terrene sportive. Deri në moshën 14-15 ne shfrytëzojmë edhe dëshirën e fëmijëve, pasionin, karakterin, pastaj këta kanë nevojë për një start tjetër që ne këtu në Shqipëri nuk e kemi. Unë po marr dy lojtarë të klubit ton. Guri iku shumë vonë jashtë shtetit. Edhe ka shumë vonë, e shumë vështirësi ambientimin. Ndryshe ka ndodhur me Hysën, që ka nis në moshën 14 vjeçare. Po ti shohim të dy në moshën 14 vjeçare, guri ka qenë me cilësi jashtëzakonisht më të mira se sa Hysa. Pra është kjo që ta jep këtë avantazh. Një prej përfaqësuesve italian, Michel Sorgente, shpreh se janë pikasur disa element cilësor në Akademinë Shkodra, por qëllimi i tyre shkon edhe më larg se kaq. Siamo tornati molto molto volentieri oggi. Kemi ardhur tash me kënaqësi të madhe dhe shpresojmë që në një kohë shumë të shkurtër do të detajojmë edhe linjat ku do të bazohet bashkëpunimi jonë. Deri tash kemi pas disa lojtarë të grup moshave të ndryshme që kanë të dhëna, domethënë kanë cilësi teknike superiore nga elementet e tjerë. Edhe synimi jonë është që të formojmë edhe ato ndjem që në dukje kanë një nivel më të ulët dhe të formojmë një grup sa më homogjen. Do të kishim shumë dëshirë që klubi i futbollit Shkodra të paraqitej qoftë në Shqipëri, po qoftë edhe në vendet e tjera me një organik sa më të gjerë dhe sa më të mirë, sa më cilësore. Akademia Shkodra zhvilloi disa ndeshje miqësore me 17 vjeçarët dhe 19 vjeçarët me ekipin e Burrelit, më shumë për të krijuar një ide tek menaxherët italianë.